Uh, profesor, të të pyës pak edhe për, se po flisë më shumë për të rriturit, po për foshnjet, fëmjeve mund ju, reko, ju rekomendoni që t'ju japin që më është apo që më është nga këto që bljetë edhe dhe dhe në farmacia, ato cilët du kanë mund që të ju japin uh, që më është gjiri. Qëfar do përzjetit ju si alë që në të në të në të në nuk do të japin. Po, një fosh një nga të di. E shikon, një qofë se fillon, si të vjetat, se fillon të, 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 të asharohet, mm -hmm kuptohet që i ka bërë në organizme ti, ka filluar të kjo... Pra ta njës të aprovoj le... një herë me qumësht është e thonë ju? Gjitha qumë është të do japë, qumë është të zbënë ati. Po, kërë shikon që njënë nuk ka plasonë të gjitha, atërë do masë qumë që që qumësht për fëmijë, që është i që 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 A, ju jo fjesni për qumështin që bljetë edhe në farmaci, pra për qumështin. Në që, që e iqër një... ato pjesë të indyrës shumë, e uh, ke bërë më të asiminushëm. A ishë më i mirë, thoni? Për fëmijët. A ishë bërë më i asiminushëm dhe është me sigurët se sa këto të tira që merën direkt në ferma. Pra, se, se sa që më shti lopës, apo është më i disë ndoshta, është me i mirë që më shti... Zakonisht që më shti lopë e japin. Në regullë.